Përshëndetje vogëlush të vegjël dhe ja ku takuam përsëri këtu në funkidscollection.com me një video tjetër formuese, të cilën ne do ta bëjmë së bashku. Le të shohim se sa kutia ndodhen këtu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pra në këtë kuti të madhe, kemi 20 kutia me puzzle nga Disney. Në këtë video, ne do të formojmë vetëm 4 nga këto puzzle. Në kohën që unë krijoj puzzle, ju lutem mbani sytë në duart e mia dhe mundohuni të gjeni se cila puzzle po krijohet. Dhe vazhdoni mendoni e mendoni derisa ta gjeni se cilën puzzle unë jam duke formuar. Atëherë vogëlush të vegjël, le ta hapim këtë kuti dhe të vazhdojmë punën në lojrat tona formuese. Edhe këtu kemi mbretresh Elsën dhe Olafin. Shiko? E shikoni? E gjitha e përfunduar. Këto lojra formuese të zhvillojnë shumë trurin dhe janë shumë kënaqësi për t'i formuar. Dhe tani unë do të zgjedh një kuti tjetër dhe do të formoj lojën formuese. Por unë nuk do ju atregoj se cilën do zgjedh. Por unë dëshiroj që ju të vini trurin në punë edhe të gjeni se cilën lojë formuese unë po formoj. Le të bëjmë lojën tjetër. Është ndonjëri që do më tregoj se kush është kjo? Keni të drejtë, këto janë Bubble Gabies. Bubble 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 Gabies. Bubble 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 Gabies. Bubble Gabies. Edhe tani le të marrim kutin tjetër dhe të bëjmë puzzle-in tjetër. Por ju përsëri vijeni trurin në lëvizje dhe gjeni se cilën unë po formoj. Le të shohim. Ha, gjeni se cila është? Jo, vazhdoni lëvizni trurin. Edhe tani mendoj se ju e dini se kush është. Në kërkim të Nimos? Jo, jeni gabim. Vazhdoni dhe mendoni. Ju lumt, keni të drejtë. Është në kërkim të Dorit. Lojrat formuese janë shumë argëtuese. Mua më pëlqejnë shumë këto lojra. Edhe këtu kemi lojën tonë formuese të gjithë të kompletuar, edhe kjo është një fotografi e marrë nga filmi Në kërkim të Dorit. Le të marrim lojën tjetër formuese dhe vazhdoni mendoni se kush mund të jetë. Mund të më thoni se kush është? Jo, nuk është ai. Vazhdoni, mendoni. Po, keni shumë të drejtë, ky është Spider-Man. Ju lumt vogëlush. Dhe kjo pra vogëlush të dashur ishte çdo gjë që ne kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që qëndruat me ne dhe shpresojmë të regjistroheni në funkidscollection.com për të tjera video formuese dhe shumë edukative. Deri në videon tjetër, miropafshim.